Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicion në lajmeve të orës 11, këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Është arrestuar edhe një person i cili dyshohet të jetë përfshirë në vrasjen që ndodhi me datën 26 nëntor të vitit të kaluar në Gllogjan të komunës së Deçanit, e ku mbetën të vrarë 3 persona, prej tyre 2 nxënës dhe shoferi i autobusit. Policia në raportin 24 orësh ka njoftuar se personi i arrestuar me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje. Me datë 11 dhjetor ishin arrestuar 3 personat e cilët po ashtu dyshohet të jenë përfshirë në këtë vrasje. Mbrëmjen e datës 26 nëntor në Gllogjan, rrethorës 19:00, autobusi që po lëviste nga Gjakova u sulmua derisa të vrarë mbeten nga sësi autobusit dhe dy nxënës të shkollës së mesme. Policia hodhi poshtë pretendimet se sulmi ka motive terroriste. Një zyrtar doganor është larguar nga puna, ndaj të cilit është në vijim procesi gjyqësor penal në gjykatën themelore në Pej. Sipas një njoftimi të doganës së Kosovës, provat e administruara janë të qarta për të besuar se zyrtari doganor gjatë ushtrimit të detyrave të punës ka bërë shkelje serioze të kodit të etikës, e të cilat janë të papranueshme për sistemin e standardeve dhe vlerave që përfaqëson ky institucion. Në njoftim thuhet se dogana e Kosovës është në shërbim të interesit publik dhe zyrtarët janë të trajnuar për të ushtruar detyrat e punës në mënyrë profesionale, andaj çdo devijim nga kjo do të jetë i dënueshëm pa përjashtim. Nga sot hynë në fuqi masat e reja të ndërmarra nga qeveria Kosovës. Me masat e reja, hyrja në Kosovë lejohet çdo personi që posedon certifikatën e vaksinimit me të dy doza jo më shumë se 12 muaj nga marrja e dozës së dytë, ose vetëm me një dozë bashkë me testin negativ, dëshminë se ka kaluar Covidin në 3 muajt e fundit, ose është testuar negativ 48 orët e fundit. Kufizimi qarkullimit të qytetarëve fillon pas mesnatë dhe në orën 5 të mëngjesit. Shërbimet e gastronomisë lejohet të zhvillojnë aktivitetin e tyre deri në orën 23, ndërka që muzika duhet të ndalet në orën 22. Gjithashtu me këto masa lejohet shfrytëzimi i fitnesëve dhe palestrave. E mbajtja e maskës është obligative vetëm në ambiente të mbyllura. E sot, nga orët e hershme të mëngjesit në pikën kufitare në Vermicë, ka filluar zbatimi i masave të reja. Ndjekim të ndëruar shikues në vazhdim deklaratat e disa qytetarëve. A keni udhëtuar shpesh për Kosovë këto ditë? Ka herë fundit, mund këtë qenë para 2 javës ose diçka. Ju kanë kërkuar 3 vaksina? Herën e fundit ka qenë rregulli me 2 vaksina. Kjo është herë e parë që kaloj. Sa ju penalizojnë këto kërkesa të pikës kufitare? Momentalisht, shumica e shtetasve në Shqipëri kanë 2 vaksina dhe çdo herë na duhet të bëjmë një test PCR-je ekstra, që është kostoshtesë dhe është vështirësi në facilitetit për të kaluar, mendoj. 2 bile, veç ne i pam pak. Vetëm 2. Radhën tjetër e kërkon dhe testin PCR, e kësë radhë jo. Nuk po vi nga fuksi, për me ikë prezer, ka probleme familjarë. Në rëkon në kartonin e vaksinave, të qasë një gjotit e tash në regullë shumë mirë. Sa ju ka pengu? Valla, na ka pengu paka shumë, për që tash o bo mirë, ma që o hapë sot, viska shumë. E vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacionet të tjera. Bisedimet Kosovë-Serbi tash e 2 vjet janë rikthyer në dialog teknik. Njohësit dhe çështjeve politike në vend theksojnë se dialogu tash e sa vjet nuk ka lëvizur ende, teksa thonë se nuk pritet të ketë takime derisa të përfundojnë edhe zgjedhjet në Serbi. Dialogu nuk ka lëviz, tani e 2 vite, a? Nuk ka asnjë progres, takimet janë mbajtur, qoftë në elkë negociatorëve, qoftë në elkë liderëve. Por progres nuk ka, ajo që farë përshofim në është rritje vëmendjes amerikane, pra kemi po diplomat nivelli hjorë cilë t'janë dërguar në Beograd dhe Prishtin, dhe përshofim tani edhe atë që komunikoj zoti Blinken, që për rrugën e faktorizimin ndërkombëtar të Kosovës, dialogu është gjëja ma e rëndësishme. Unë mendoj se status i vendit kandidat është e pa mundur të arrihet, pa progres në dialog me Serbinë.
tash deri sa ne e shohim që kemi zgjedhje presidenciale në Serbi, mendoj që tash nuk pritet që me pas takimi derisa të përfundohen zgjedhjet e prillit në Serbi, sapo të përfundohen zgjedhjet në Serbi, atëherë më shumë gjasë mund të ketë me njëherë takim. Mendoj që çështja kryesore që kanë ngjecur është çështja e njëjë reciproke dhe njëkohësisht e krimit të stacionit. Ne kemi pas që qeveria serbisë vazhdimisht ka kërkuar që të zbatohet marrëveshja e Brukselit, në anën tjetër ne kemi një vendim gjykatës kushtetuese që e ndalon ose thjesht kërkon që ajo marrëveshje të mos zbatohet për shkak se shkel parime kryesore të kushtetutës. Në dhomat e specializuara të Hagës është mbajtur konferenca e radhës në rastin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Kresniqit. Mes shumë përplasjesh e kritikash, është shoqëruar pjesa më e madhe e saj, derisa mbrojtja ka pasur akuza se provat shfaqësuese nuk janë dorëzuar. Për këtë u përmend edhe emri i një zyrtari ndërkombëtar që në kohën e luftës kishte punuar në Kosovë. And it makes me a bit suspicious. Në vitet 99-2001, Dan Everts ishte shef i misionit të OSBE-s në Kosovë. Pas 22 vjetësh, emri i tij u rikthye në vëmendje në një seancë në dhomat e specializuara të Hagës. Një deklaratë e tij në lidhje me krimet e kryera pas luftës në Kosovë u bë temë përplasjesh në seancën ndaj krerëve të UÇK-s. Mbrojtja Hashim Thaçit akuzoi prokurorinë se nuk po nxjerr materialet shfaqësuese. A e dini se ambasadori i OSBE-s Evers kishte thënë se dhuna pas vitit 1999 nuk ishte organizuar nga shqiptarët, por nga të tjerët që kishin përfitime personale. Ai kishte thënë se një gjë e tillë do ta dëmtonte reputacionin e Thaçit. Kjo deklaratë shfaqësuese nuk na është dhënë. Kontrolli duhet të bëhet nga një tribunal i paanshëm. Këtë nuk mund t'ia lëmë në dorë prokurorisë, sepse këtyre njerëzve nuk ju besohet më. Shqetësime të ngjashme patën edhe avokatët e tjerë të krerëve të UÇK-s, pjesët të cilëve është bërë edhe tashmë ish ministri i drejtësisë Hajreddin Kuçi në kuadër të mbrojtjes së Kadri Veselit. Mbetet një pasiguri në lidhje me provat që janë vënë në dispozicion. Për mua kjo ma bën të qartë se nuk do të kemi qartësi për provat që do të përdorë prokuroria të paktën edhe për disa muaj. Ne presim të marrim edhe 43.000 dokumente të tjera. Kemi kërkuar 52.000, kemi marrë vetëm 9.000. Sa kohë ju duhet këtyre ta kryejnë punën e vetë? Një përgjigje dha edhe zyra e prokurorit të specializuar. Unë vetëm tani po e mësoj për këtë. Kjo sigurisht e pengon aftësinë time për t'u përgjigjur. Nëse mbrojtja do të përdorë këtë provë në gjykim, vlera e tyre dihet më vonë. Vetëm mund të them se ne i kemi përmbushur të gjitha detyrimet e nxjerrjes së materialeve. Në këtë seancë, gjyqtari ka urdhëruar prokurorinë që të shkojë drejt fundit të hetimeve, përderisa mbrojtja nuk ka pasur afat se kur mund të përfundojë me hetimet e veta. E derisa në rastin e krerëve të UÇK-s nisja gjykimit duket ende larg, një tjetër gjykim në Hagë po shkon drejt fundit. Fjala është për procesin ndaj liderëve të organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s Hysni Guçanti e Nasim Haradinaj. Trupi i gjykues ka vendosur të mbyllë çështjen duke iu dhënë afat palëve të dorëzojnë dosjen përfundimtare deri në datën 3 mars. Kurse nga data 14 mars deri në datën 18 mars të vitit 2022, mbrojtja e prokuroria do të japin fjalët përfundimtare në këtë proces për t'i hapur rrugë vendimit final në shkallën e parë. 6 kandidatë dhe zyrtarisht i kanë hyrë garës për pozitën e krye prokurorit të shtetit. Të gjithë janë me funksionet të rëndësishme aktualisht në sistemin prokurorial të Kosovës. Shqyrtimi i aplikacioneve do të fillojnë nga data 8 mars, për çka Këshilli Prokurorial i ka ftuar në monitorim shoqërinë civile dhe partnerët ndërkombëtar. Arben Ismaili, Arment Hamiti, Blerimi Sufaj, Kujtim Munishi, Lulzim Sulejmani e Shqipdon Fazliu. Këta janë emrat e 6 personave që aplikuan zyrtarisht për pozitën e krye prokurorit të shtetit, për 4 prej të cilve RTK kishte raportuar javën e kaluar. Mundësia për emrat të tjerë është lënë e hapur, pasi Këshilli Prokurorial po pret aplikacione edhe me post. Aktualisht, kandidati Arben Ismaili është prokuror në Prokurorinë e Apelit, Arment Hamiti në Prokurorinë Themelore të Prishtinës. Blerimi Sufaj kryen punën e krye prokurorit në prokurorinë speciale, edhe Kujtim Munishi mban pozitën e krye prokurorit por në prokurorinë e Prishtinës, kurse Lulzim Sulejmani e Shqipdon Fazliu janë prokuror në zyrën e krye prokurorit të shtetit.
Në ditët e fundit të konkursit, pas dilemave nga partnerët ndërkombëtar, udhëheqës të sistemit prokurorial patën takime të rëndësishme. Fillimisht kryesuesi i Këshillit Prokurorial Jetish Maloku u takua me ambasadorin e Britanisë në Kosovë, e një ditë më parë, kryeprokurori i shtetit Aleksander Lumezi pati takim me ambasadorin amerikan Jeffrey Hovenier, madje ky i fundit kërkoi një proces të drejtë e transparent. Mandati 7-vjeçari kryeprokurorit aktual të shtetit Aleksander Lumezi do të përfundoj më 21 prill 2022. Ardhja e diasporës këtë vit mund ta determinoj rritjen ekonomike në Kosovë, pasi vitin e kaluar ato patën ndikim të madh në këtë drejtim. Për kryetarin në Odës Ekonomike Amerikane, Arjan Zeka, ndimes të madhe në ekonomika dhën edhe tërheqja 10%-shit nga trusti me një vlerë totale prej 200 milion euro. Përsa i përket sërish rritjes ekonomike, në rastin tonë, mesin se diaspora ka një ndikim gëgjat madhë, gjithë shka do të varët edhe nga ardhja e tyre, nëse do të kishim një fluks të madhë të vizitorëve nga diaspora si që kishim në vitin 2021, atëherë që tash mund të flasim për një parashikim të krahasueshëm me atë të vitit të kaluar, por megjithatë si vjet kemi edhe një hendek tjetër për sa i përket edhe aktiviteteve ekonomike, edhe normës së rritjes në përgjithësi. Vitin e kaluar kishim tërheqje të mjeteve të trusit në shumë gati 200 milion euro, të cilat natyrisht që kanë gjetur vendin e tyre në ekonominë e vendit. Si vjet nuk kemi një mas të tillë, që i bje që edhe qarkullimi në përgjithësi dhe tjetë më i reduktuar, sidomos nëse kemi vizita më të vogla nga ana e pjesëtarëve të diasporës. Numri rasteve të vjedhjeve për 3 vjetët e fundit ka shënuar rritje si pas statistikave nga policia Kosovës. E njohësi i sigurisë Avni Islami tha se numër kaqimad i vjedhjeve po ndodhë nga se policia Kosovës nuk po arrin me kohë në vëndin e ngjarjes. Mënyre kryrje së veprave penale të plaçkitjes, qoftë të shtëpijave private, biznese të ndryshme afariste, vrejet një profesionalizm i vjedhësve, të atyre që jenë duke i kryer këto vepra penale, dhe qka mund të theksojmë se mënyrë e kryes dhe shpejtësia e kryes është jashtëzakonisht e madhe, dhe në këtë rast organet e ndjekjes, pra policia Kosovës, nuk po arrin në kohën e durën dhe në shpejtësinë e durën. Menoj që policia Kosovës duhet ta merë ma seriosisht dhe të ngrejt dilemat e vete se dhe t'i analizoj arsyet. E unë mendoj që një ndër ato arsyet është e mungesa e logistikës dhe automjeteve, ku sidomos në qytetet e tjera jashtë Prishtinës duket se ka munges të automjetës dhe se i vetë me arsyet që mund t'jetë është kjo, se pse nuk po arrin me ku policia në vendin e gjarës. Do të kalojm me temën e radhës me 23 më falni vota për dhe 11 kundër në Podgoricë është votuar mocioni mosbesimit të qeverisë aktuale në Malë të Zi. Me këtë rast ka rënë qeveria e Krivo Kapiç, ndërkohë që rezultati i votimit është shoqëruar me protesta dhe fjalë të ashpra. E pas rënjes së qeverisë, Kuvendi i Malit të Zi po shikon opsionin tjetër të formimit të qeverisë së pakicës. I kthehemi informacioneve nga vendi. Tema beneficioneve që gëzojnë deputetët e Kuvendit të Kosovës vazhdon të diskutohet. Ata përveç marrjes së pagës që shkojnë në punë, marrin edhe mbëditje dhe kompensim të shpenzimeve të udhëtimit. Dhe hisën e shpenzimit të parave për karburante nga ana e deputetëve të Kuvendit të Kosovës janë 67 prej tyre nga të gjitha partitë politike. Kompensimi i shpenzimeve për udhëtim, para që shkojnë kryesisht për derivate, bëhet duke u bazuar në rregulloren e kuvendit të vitit 2010 dhe qartësimin e saj me një vendim të vitit 2011, nënshkruar në atë kohë nga kryetari i kuvendit Jakup Krasniqi. Më shumë se gjysma e deputetëve të kuvendit të Kosovës ose 67 prej tyre përfitojnë nga kompensimi i shpenzimeve për udhëtime me arsyetimin se jetojnë jashtë Prishtinës, edhe pse shumë prej tyre praktikisht jetojnë në kryeqytet. Prej tyre, 36 deputet janë të lëvizjes vetëvendosje, 5 të PDK-s, po aq të LDK-s,
4 të AK-s, 9 të listës serbe, 7 të grupit të minoriteteve jo serbe e 1 pa grup parlamentar. Kompenzimi shpenzimeve për udhëtim, para që shkojnë kryesisht për derivate, bazohen në rregullorën e kuvendit e hartuar në vitin 2010 që parashet të drejta shtesë për ligjvënësit. Ndërto, është ajo e mbulimit të shpenzimeve të qëndrimit dhe të udhëtimit të deputetit brenda dhe jashtë vendit me detyrë zyrtare. Megjithse rregulloria nuk e specifikon, një vendim i vitit 2011 i kryetarit të atëhershëm Jakup Krasniqi pati rregulluar këto pagesa. Kompenzimi për shpenzimet e udhëtimit për pjesëmarrje në punimet e seancës plenare dhe në komisione caktohet si vijon: deri në 30 kilometra 10 euro, deri në 60 kilometra 20 euro dhe mbi 60 kilometra 30 euro. Rregulloria e re e kuvendit ka dështuar të miratohet në disa legjislatura, pasi për ta miratuar atë duhen votat e 2/3 së deputetëve. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe zhvillime të tjera, detinjohem në edicionin e radhës. Mirupafshim.